Mendoj që Partia Demokratike e Kosovës duhet me humb drenosin. Besoj që Alianca për Emërinë e Kosovës, nëse vlerësohet në mënyrë objektive, duhet me qeveris me drenosin, për arsye se në shumicën e komunave ku qeveris, jemi kampion sine klin në Gjakov, në Therond, dhe jemi një model i mirë i qeverisjes lokale. Madje edhe ne si Aliancë për Emërinë e Kosovës mendoj që kemi qenë objektiv, nuk kemi po vetëm zin në qeverisjen lokale, shpesher kemi përkra dhe unë jam shumë krenar, as një pik nuk e heku, as një presje për gjithë shka që kam votu në favor të qytetarëve ato që komenduhet drejt. Kam pas kundërshtime, kam pas ankesa në institucion në Ministri të Arsimit dhe për gjithë ato që i kanë bërë gabim. Mendoj që Partia Demokratike e Kosovës duhet me humb drenosin, jo për shkak që quhet PDK, po për shkak që është keq përdorur ky emër. Shkanë në kupton disa njëri për kandidatëve që pasi që këtë nuk pe apostrofoj me emër, në një tubim në një fshat ka thonë që drenosin e kemi amanet me e fitu me patjetër prej Kader Veselit e Hashim Thaqit. Kjo është një hajgare. Ata spori janë gjallë, edhe uroj t'jenë shëndosh e mirë. Ata janë hog duke u ballafaqu me një padrejtësi të kohës. Ata janë heronjët tonë, gjithë neve këtu që jemi vetëm pak. Edhe ata nuk duhet më ullë nivelin lokal, edhe me përmen. Nuk është lider i PDK-s Hashim Thaqi, ka qenë, tash është Memli Krasniqi. Le thirrën në emën të Memli Krasniqit e mos i keq përdorin emrat e heronjëve që janë duke u përball me gjykatën e Hagës, sepse gjithë jemi me ta, gjithë kemi mi përkro, lufta u që kësë ka qenë e drejtë. Madje, unë mendoj që ne kësaj rrodhe do të dëshmojmë edhe në bazë të hulumtive, në bazë të komunikime njerëz, ne mendojmë që do të kemi një avantazh